çojmë edhe një herë nëpërmjet grafikës se si është plani paraprak i shpërndarjes së vaksinave të Covax, AstraZeneca dhe Pfizer për rajonin e Ballkanit. Fillimisht, sikurse ndoqëm nga materiali më përpara, Shqipëria do të marrë 141.600 doza AstraZeneca, Kosova 100.800, Maqedonia e Veriut 103.200, Malizi 84.000 doza AstraZeneca dhe Serbia 325.600 doza AstraZeneca. Pra bëhet fjalë për të gjithë vendet e Ballkanit do të marrin vaksina AstraZeneca sipas planit paraprak që ka publikuar sot programi i organizatës së Kombeve të Bashkuara COVAX. Bëhet fjalë për shpërndarjen që do të nisë nga muaj shkurt për tremujorin e parë dhe tremujorin e dytë dhe në total janë 1.2 milion doza të AstraZeneca. COVAX, programi COVAX ka si objektiv që të mbulojë 3% të popullsisë të gjitha vendeve.